Gjykata e posaçme do të thrasë më 14 dhjetor si dëshmitar të gjyqit të Gërdecit, djalin e ish-kryeministrit Sali Berisha si dhe ish-ministrin e drejtësisë Aldo Bunçi. Ata do të jenë pjesë e listës së 7 dëshmitarve që do të dëshmojnë në procesin që po zhvillohet me të pandehur ish-ministrin e mbrojtjes Fatmir Mediun. Bunçi dhe Berisha janë pyetur edhe gjatë hetimeve paraprake në lidhje me dokumente të sekuestruar në zyrën e ish-ministrit me shënimin për shkëlzenin. Seanca e tentës u shtyme kërkesë të vet Fatmir Mediut, i cili kërkoi gjykatës të mos e zhvillojë gjyqin pa prezencën e tij. Mungesa e justifikoi me faktin se do të shkonte në parlament, pasi në seancë ishte diskutimi dhe votimi i buxhetit të shtetit. Gjykimi për ish-ministrin e mbrojtjes i mari pandehur me akuzën e shpëdorimit të detyrës për ngjarjen tragjike të Gërdecit, ka vijuar me dëgjimin e listës të gjatë dëshmitarësh që nga familjarë të viktimave, punonjës të ish-uzinës ushtarake, si dhe ushtarak në detyrë në periudhën e demontimit të armëve.